Ja ku rikthehemi në transmetimin tonë të drejt për drejt, Goxhaj shpresoj është në transmetim me mua, shohim nëse e kemi në linjë dhe ja ku është. I pangatrushëm me kapelën edhe me shallin bile dhe me syzet. Çka më bën të kuptoj që ti duhet të kesh një kokforci të madhe antikonformiste, e cila paralel që të ka bërë interesant, duhet të të ketë dhënë goxha dru social. Në kuptimin që gjithmonë ke marrë nga i goditje se thonë ky duhet jetë kokë shkret dhe i çmendur. Po? Sa po shpjegove me dy fjalë pikërisht edhe kapelën edhe sjelljen time të vazhdueshme. Madje kur isha i vogël fare, 15 vjeç, ndryshova stilin e flokëve, bëra si koha atëherë ke pa me flokët e larta, kështu të ngritur gjeni. Edhe gjithë më shajshin dhe mua pëlqente se thosha të paktën se jam njësoj. Siç ishte koha atëherë e komunizmit. Altini, jo se ka ndonjë rëndësi, por kam një përshtypje që ti e ke parashikuar edhe zgjedhjen e shefit të madh të policisë së shtetit. Dua të më shpjegosh, dhe këtu qëndron kureshtja ime gazetareske sot, në këtë mizëri njerëzish, emrash, ngjarjesh, rrethanash, lidhjesh të drejtë për drejta ose jo, pse eksaktësisht shkove ti tek ky njeri? Unë e shpjegova dhe dje që unë as shti fallas bëj tarot, po unë merrem me lojën dhe me lojtarët. Për shkak se kam luksin që s'ka kush që i njoft aq të veçë. Ja u njoh edhe dhëmbët e dhëmbave, gjithë zogjve qyqësorës. Dhe kur them ja njoh, kuptoj edhe mënyrën se si ta luajnë dhe çfarë loje kanë. Teza ime kryesore mbetet që Belinda Balluku është zëvendëskryeministre e hije, e cila ka gjithë pushtetin jo thjesht të zëvendëskryeministës, po të zëvendëskryeministës së Ramës. E theksoj këtë sepse Rama nuk firmos kurrë. Dhe gjithmonë zëvendëskryeministrit bën rolin e kryeministrit në Shqipëri, në kuptimin e firmës, në kuptimin e aspektit juridik. Kjo ka ndodhur edhe kur zëvendëskryeministër kanë qenë të tjerë? Po. Por të gjithë kanë qenë shërbëtor të përdorshëm, një përdorim ose më saktë prezervativ një përdorimsh. Belinda ka bërë diferencë me gjithë zëvendëskryeministrat e Shqipërisë, që ka pasur Rama, flas gjithmonë, sepse ajo ka qenë një lojtare e vjetër, pjesë e shërbimeve të huaja, që do të quaja Greqinë një nga pikat kryesore të shërbimeve përkatëse, dhe ajo ka qenë një lojtare e zonja që të arrit ruaj konsolidoi pozitat e saj në kohën e Ramës, për shkak se ajo është një përfaqësuese e shumë bandave kriminale dhe shumë lidhjeve ndërkombëtare. Madje edhe goditja e saj nuk ka ardhur për shkak të spakut dhe korrupsionit, por ka ardhur pikërisht për shkak të proceseve ndërkombëtare. Dhe unë besoj që Belinda nuk mund të bënte asnjë drejtor policie përveç atit për shkak të raporteve të vjetra që kishte me të dhe përdorimit të tij nga Belinda gjatë gjithë kohës që ajo ka drejtuar qarkun e Fierit, dhe në logjikën e thjeshtë kur ti di gjithë emrat e kandidatëve dhe konstaton pikërisht krahun e djathtë Belindës, që është një nga kandidatët, duke e ditur që Belinda është zëvendëskryeministre reale hije, ku 5 ministra që janë aktualisht më tepër janë 5 ministrat e Belindës, duke qenë se Rama është detyruar të bëjë një pakt me Belindën që ajo të ruajë pushtetin hije, për shkak se Rama është totalisht në duart e Belindës, në kuptimin më literal fjalës, sepse Belinda është përballë një dosje e cila nëse do futej në burg nuk do dilte më. Jeta e saj do të merrte fund. Dhe një njerëz që nuk ka se shtumbas, është si puna e Maçokut apo e Macës në qoshen përkatëse që nxjerr thonjt. Dhe Rama sot është totalisht i marrë peng nga Belinda në aspektin që e di shumë mirë që po që se Belinda përfundon në burg, e vetmja mundësi që Belinda të shpëtojë rrugës është pikërisht të dorëzoj kokën e Ramës. Dhe në këtë rast, jo domosdoshmërisht për të bërë një parashikim siç e the ti me fixhane me tarot, po në këtë rast ka ekzistuar dhe ekziston sot një pyetje shumë e rëndësishme tek ata që e ndjekin në mënyrë të pavullnetshme gjithë këtë rrethan. Në qoftë se zonja Balluku do kishte në dorë një lloj informacioni shumë të fuqishëm, siç ndodh në raste kur ajo e detyron një njeri që të qëndrojë brenda disa shinave shumë, sidomos kur ky është njeriu më i pushtetshëm në vend, siç është praktikisht kryeministri. Sipas mendimit tënd, cili informacion do të kishte qenë kaq me peshë? Domethënë, për çfarë mund të bëhet fjalë në këtë rast? Është një pyetje krete natyrshme dhe mendoj normale që mund bëhet në Shqipëri aktualisht. Sipas perceptimit tim, prej shumë vitesh,
po kalon një dekadë, unë besoj që kjo nuk është një qeveri që përfaqëson një parti politike shqiptare dhe që janë ca hajdut në qeveri. Unë nuk e besoj këtë tezë. Unë besoj tezën që ky është një bandë e zogjve të Kyçes Soros, të cilët kanë një projekt për të shkretuar Shqipëri për ta shpopulluar. Dhe të gjithë vëmëtaria organizative e kësaj bande, që bëhet në fërmjet mekanizmave shtetëror, jo shtetëror, kriminal, mafios dhe gjithçka tjetër, ka ndërtuar një sistem i cili është ndërtuar në bazë të një rrjeti që unë e quaj kartel. Kartel qeveritar i cili ka një projekt për Shqipërinë. Në momentin që ti je kartel dhe ke shumë materiale, shumë dokumenta, shumë gjurmë që ke lënë, ti ke lënë gjurmë pafund për të regjistruar dhe për të bërë rekorde. Me këto rekorde, ky kryeminist dhe gjithçka që e ka rrethuar këtë, do të ishte hap një kamp i madh në Formburgu që ti kishin futur gjithë brenda. Të ke bërë dy përcaktime të cilat janë relativisht të forta, por duke patur parasysh që ke patur një fat të çuditshëm për të dalë fjala të paktën në një 10 tema shumë të rëndësishme gjatë harkut, paktën sa të njoh unë. Nga pikpamja gazetareske dhe janë bërë disa dekada tani më. Për shembull, ti ke bërë një përcaktim që kryeministri i Shqipërisë në institucionet të Bashkimit Evropian, monitoruese ose jo, nuk konsiderohet një burim i saktë në raport me të dhënat financiare dhe ekonomike të Shqipërisë. Në këtë sens, i bie që mënyra e monitorimit të tyre është gënjur nga mënyra e raportimit të institucioneve qeveritare në Shqipëri. Po mund të ndodhë kjo në komunikimin e sotëm europiano individual të vendeve që tentojnë të futen brenda, duket sikur është një kundërshti e brendshme, e cila kundërshtojnë dy koncepte që qëndrojnë në mënyrë matematike, kundërshtojnë njëra tjetrën. Për tjerët mund të jetë vështirë, por për mua ka qenë thjesht gjithmonë të besoj që Bashkimi Evropian sot mund të marrë shumë mirë emrin Bashkimi Sovjetik Evropian, për shkak se është një strukturë e kalbur dhe e ndërtuar nga një burokraci që ka prodhuar burokraci, dhe burokracia ka përfunduar si thosh në një strukturë të vdekur, njësoj si Perandoria Otomane kur ishte smuri i Bosforit. Dhe e them këtë gjë në raport me informacionin, duke të referuar ty sot një fakt i cili unë e kam në burime të dorës parë nga Brukseli. Shqipëria prej vitesh është një segment populate i monitorueshëm nga Bashkimi Evropian në disa të struktura për sigurinë ushqimore, për qëllime të këqija. Më leni ta çoj deri në fund. Për qëllime të këqija. Shqipëria është një nga vendet që nuk ka asnjë element të sigurisë ushqimore. Dhe mbi të gjitha të masave parandaluese. Çfarë do thotë siguri ushqimore dhe masa parandaluese? Shqipëria sot është e helmuar nga ushqime të pasigurta. 100% të pasigurta. Çfarë do thotë kjo gjë? Do thotë që këtu vjen çdo lloj helmi dhe çdo lloj malli i rrezikshëm. Bashkimi Evropian ka qenë në dijeni të plot këtij fakti nëpërmjet ekspertëve të vet dhe bashkëpunim me Ramën kanë falsifikuar të gjitha dokumentat dhe të gjitha raportet për Shqipërinë. Kur këtë kam denoncuar 2 muaj përpara, duke treguar edhe mënyrën si është falsifikuar formulari i integrimit për këtë gjë, brenda 4 ditësh Rama ka filluar të dalë publikisht dhe të flasë që Shqipëria nuk plotson sigurinë ushqimore dhe ka kërkuar avantazh nga Bashkimi Evropian që të kapërcehet standardi i sigurisë ushqimore që ne të bëjmë kushtet përkatëse të Bashkimit Evropian. Burimi i vjen nga Brukseli që ne po jemi kavje laboratori në Bashkimin Evropian për të monitoruar se si funksionon këtu një popullat pa siguri ushqimore dhe efektet që ka mungesa e sigurisë ushqimore. Tani kjo ka qenë padashje me qëllim, mund të them një fakt, që Shqipëria ka falsifikuar bashkëpunim me ekspert Bashkimit Evropian për 4 vjet të fundit faktet se sa keq është gjendja e sigurisë ushqimore në Shqipëri. Tani Rama 3 ditë e gjys, 4 ditë, mbas deklaratës dhe materialit që paraqita unë, filloi të fliste që s'ki shqip siguri ushqimore. Tani çfarë tregon kjo? Kjo tregon faktin që ka filluar alarmi në Bruksel, nuk ka dalë një e keqe dhe tash po mbulojnë gjurmët duke nxjerr letrat dhe duke kërkuar një ndryshim në raportin e materialeve për Bashkimin Evropian. Pra kur ne flasim për Bashkimin Evropian, për kë po flasim? Po flasim për një strukturë pozitive, po flasim për një strukturë që e ka mendje ke shqiptarët. Jo, ne po flasim për një strukturë burokratike që fsheja e të dhënave, materialeve lidhet me struktura burokratike dhe klane përkatëse. Rama ka pas luksin që kur ka në pushtet të jetë njeriu i duhur, i mbrojtur nga një lob shumë i fuqishëm në Komisionin Evropian dhe në gjitha burokracitë e Bashkimit Evropian që është i lidhur me lobin Soros kudo në botë. Dhe sa herë Rama ka pas kontakte ndërkombëtare në drejtim të Bashkimit Evropian,
kanë qenë gjithmonë paraprakisht palë të ndryshme që kanë ndërhyrë për të garantuar që Rama të trajtohet si fëmia i familjes Soros. Pra me përkujdesje që do thot me tolerancë ndaj të vërtetave. Pra të harrojmë krimin, të harrojmë drogën, të harrojmë gjithçka, krimi, korrupsion, mungesë çdo standardi, sepse Rama është njeriu i Sorosit. Duke ditur influencën e Sorosit, kuptohet fare mirë sepse ne krijojmë iluzione të kota, sikur Bashkimi Evropian, institucionet e Bashkimit Evropian kanë ndonjë farë vlerë besueshmërie. Është tjetër gjë mënyra se si janë të ndarë strukturat, pavarësia e tyre brenda Bashkimit Evropian dhe se si ne gjejmë vrima që i përdorim në përplasje me këtë qeveri që t'i shfrytëzojmë, siç edhe diskutimi më përpara i zonës Albana Vokshi që fliste se kishte biseduar me përfaqësues të institucioneve të Parlamentit Evropian. Flasim pak për një lëvizje tektonike që ndodh në përgjithësi, natyrisht Shqipëria është një vend i vogël, por ama ka zhvillime gjeostrategjike të forta. Vetë presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka të vështirë të gjej me të vetët, por natyrisht dhe me aleatët europian, një narrativ e cila të qëndroj e vetme, solide, në raport me luftën në Iran. Njerë thot që e ka obliterated, pra e ka shkatruar përgjithmonë impjantet e pasurimit të uraniumit, pastaj thot që jo, pse ka uranium, po ne do ndërhyjmë. Dhe na kujton në fakt Irakun me ato lëndët helmuse, apo ndoshta edhe me justifikime të tjera, por këto janë çështje më të mëdha se ne. Po në këtë qerthull, Altin, ti kishe bërë një përcaktim në raport me mënyrën se si Shqipëria, udhëhequr nga qeverisja e vet, nga kryeministri i vet, bën disa ajustime të trajektorës së vet nga pikpamja gjeostrategjike, si me thënë, i largohet, këto janë çështje më të mëdha se ne, po le ta supozojmë, le të kënaqemi një moment duke bërë sikur i kuptojmë, le të themi me qartësi disa veprime të mëdha vendesh, liderash apo interesash të përgjithshme. Pra ti thua Gjermania ka bllokuar integrimin e Shqipërisë, e fortë kjo për shkak se Rama konsiderohet faktori kontrolluar që prish interesat gjeostrategjike në rajon. Ka ndryshuar gjithçka në këto 4 muaj. Ai në thonjza ka trajtuar Erdoganin dhe konsiderohet plan prishës. Pyetje këtu, nga kush, pse eksaktësisht e ka trajtuar, në raport me çfarë? Ti thua ka dhuruar në thonjza të gjithë kontributin ushtarak të Turqisë në Shqipëri, ja ka dhuruar Izraelit, thua ti, për këtë dua ta kuptoj pse, si dhe qysh, dhe Shqipëria konsiderohet si një, le të themi, satelit i një shtetit të fuqishëm që është në këtë rast Izraeli, i cili është për mua është shumë i fuqishëm në Shtetet e Bashkuara një radh parë, pastaj edhe kudo qoftë në botë që ja del edhe ka mundësi të ndodh. Pra në këtë sens, a ka mundësi të ma thuash një çik për mua që s'marr vesh ka politika ndërkombëtare, kush ka dhuruar çfarë në raport me kë dhe pse? E bukur pyetja. Unë do mundoj të përgjigj fare shkurtimisht se janë shumë tema njëkohësisht. Okej. Shqipëria në vitin 2024, në 5 nëntor, pasi fiton Donald Trump, vendoset në një situatë krize politike të brendshme qeveritare në raport me prurjen e re qeveritare që është Donald Trump. Rama kishte marrë masat dhe vazhdoi të punojë fort me lobime, të cilat dështuan të gjitha njëri pas tjetrit. Rasti i J.D. Vance-it në darkën e Muniut, që Rama kishte marrë ftesë dhe ju anullua ftesa, pra u përzu, si thosh, nga darka, për shkak se ky urdhër direkt nga Shtëpia e Bardhë, dhe duke qenë se Rama gjatë një viti ka pas disa kontakte me administratën amerikane në nivel ndërkombëtar për shkak të strukturave ndërkombëtare dhe është refuzuar rregullisht edhe të qaset fizikisht personalisht me Trumpin, dhe vetëm arsye që ne e pam Trump, Rama, Vjosa Osmani, ishte sepse u keq kuptua fjalimi i Ramës nga Trumpi kur tha presidenti i Kosovës është në burg dhe sulmohet. Në fakt Trumpi kujton se presidenti ishte Vjosa, që do të ishte në burg, dhe s'pa kuptonte çfarë po thuaj ai ishte aty, dhe ishte thjesht i vetmi grep që pati Rama për të bërë foto pranë me Trumpin. Rama ka prej një viti që investon gjithë kapitalet e veta politike ndërkombëtare në Izrael që të ketë garanci Tel Avivin për të shpëtuar nga Washingtoni, pasi ka qenë në target Washingtonit. Në muajin dhjetor ka qenë një afat 90 ditori përcaktuar për vendet e Ballkanit Lindor, ku Rama ishte në target dhe menjëherë pam spaku se si kishte filluar të vepronte me Berlin me Ramën dhe me gjithçka tjetër, e cila gjithë procesi ndaloi. Ndaloi pikërisht sapo do fillonte lufta. Arsyeja pse ndaloi sapo do fillonte lufta është sepse Rama ka ofruar Shqipërinë në Izrael për të qenë Izraeli i ri i shoqërisë hapur në Ballkan. Ky është projekt shumë vjeçar i familjes Soros, i cili në një moment caktuar do aktivizohej. Ju kujtoj shtetin Bektashi që ishte një projekt i shërbimeve inteligjente
Izraeli që u hesh për të një vit pasi administrata e refuzoi, dhe vetëm para 4 ditësh na u ngjall pra Baba Mondi me teorinë e shtetit Bektashi, pikërisht momentin kur Rama ndihet i mbrojtur nga një luftë. Pse ndihet Rama i mbrojtur nga një luftë? Pasi lufta në lindjen e mesme ka ndryshuar prioritetet kudo, përfshi edhe Ballkanin Lindor, përfshi edhe Shqipërinë. Tashmë ambasada amerikane dhe SPAK-u, që është shefi me Varcin në varësi, nuk mund të ketë më prioritet as Belinda as Rama si gjë. Sepse prioritetet është lufta e Amerikës në linjën e mesme dhe kjo përcakton edhe aleatët edhe grupet potenciale dhe Izraeli. Presidenti nëpërmjet presidenti vet, por presidenti amerikan vet, po edhe nëpërmjet sekretarit të luftës Hegseth, edhe natyrisht të vetëve ka thënë që edhe J.D. Vance gjithashtu Rubio kanë thënë që lufta do të përfundoj relativisht shpejt për shkak të kompleksitetit saj. Dhe dua të lidhem me Fation Gjinajn Altin, kështu që e dua shumë shkurt, realisht. 2 pyetje që qëndrojnë nga njëra tjetra. Në momentin që lufta mbaron, kthehet administrata amerikane Trump duke e vështruar kryeministrin e Shqipërisë në të njëjtën optik, 1 dhe 2. Ti përcakton dhe parashikon gjithçka. Kur e parashikon ti rënien e kryeministrit të Shqipërisë që të fillojë një epokë tjetër për Shqipërinë? Rama tashmë ka 3 armiq të mëdhej, është Shtetet Bashkuara të Amerikës, e cila është një dilemë raport me Rama për shkak të raporteve që Rama ka me Izraelin, është Turqia, që është Erdogani që ndjeti tradhtuar pasi gjithë investimi ushtarak i Turqisë në Shqipëri prej vitit 92 deri më sot, ku Pashalimani ka qenë një nga pikat kryesore, i ka kaluar dhurat nga Rama, një përfaqësues të shërbimeve izraelite, Qyteron Xhefet, që ka ndërtuar një kompani me gjitha asetet e Turqisë të marra të vjedhura si thosh nga Turqia, dhe kemi Gjermaninë e cila konsideron Shqipërinë në një rrezik real në stabilitetin rajonal, ku rasti i portit Durrësit, që shkatërrohet një nga portet e rëndësishme gjeopolitike të rajonit, pasi në gjeopolitik nuk ka rëndësi sa mall ka një port, por çka kapaciteti ka një port, dhe Shqipëria përfundimisht duhet pa port fare, duhet të ketë një port minimalist nga ato të malit të voglat, e ka kthyer Shqipërinë në një target. Kur shpëton Rama nga gjithë kjo gjë? Në moment që mbaron lufta, ne nuk e di se do mbarojë luftë, do mbarojë me një marrëdhënie të ngushtë Amerikë-Izrael, do mbarojë me një konflikt të Amerikës me shumë shtete që e braktisën dhe shumë shtete që ishin aktive. Ne këto ta kuptojmë nga mënyra se do mbarojë luftë. Ka mundësi që kjo luftë të mbarojë në dëm të Izraelit dhe unë këtë mendoj që ka shumë gjasa të ndodh. Dhe kjo mund të zhvishte Ramën nga mbrojtja që ka. Por mos harrojmë që gjithçka që ka të bëjë me rënien apo me qëndrimin e Ramës në pushtet është një problem më shumë gjeopolitik se sa një problem lokal, sepse ne jemi të paaftë për të ardhuar Ramën. Ne kemi vërtetuar që nuk erdhëzojmë dot Ramën, sepse nuk kemi as me klasë politike të mundshme për ta bërë gjë të tillë dhe as me një popull të aftë për ta bërë një gjë të tillë. Por problemi është që Rama, si thosh me gjithë veprimet e veta, i ka krijuar gjitha kushtet që ne të bëjmë një kryengritje, në kuptimin më literal të fjalës kryengritje, se s'kemi rrugë tjetër ne shqiptarë, po shqiptarët kanë zgjedhur të ikin. Prandaj dhe unë mendoj që gjeopolitikisht Rama mund të bjerë nga çasti në çast për shkak të dosjeve që janë krijuar për të cilat do të përdoren si grupe shantazhi, si veprime shantazhi, si lëvizje shantazhi, pasi kjo nuk është qeveri dhe unë me këtë doja ta mbyllja. Kjo nuk është qeveri. Dhe të gjithë ata që flasin me terma politik qeveritar e kanë gabim. Kjo është një band armiq pushtues të këtij vendi që është kthyer në një kartel ndërkombëtar të kokainës. Ekonomia jon ka me themel kokainën, rroga që merr ti, rroga që marron, paratë që ne kemi, në fakt nuk kanë ari si ekuivalencë, por kanë vetëm kokainën. Dhe këtu është një goditje shumë të madhe se unë kam menduar që po ne që nuk e pëlqejmë kokainën është një dramaticitet i madh. Jo, dëgjoj. Në qoftë se Amerika ka naftë, jam krejt në fund, ke vetëm një frazë të fundit. Ka kokainën. Rama dorëzohet kur duan shqiptarët. Shqiptarët nuk duan që të dorëzohet derisa arrinot. Faleminderit Altini, faleminderit shumë, faleminderit që fleti her pas here me mua. Të dashur shikues, ne natyrisht po ndjekim në transmetim, imagjino, paralel kemi një emocion shumë të madh që ata djem tan në fushë në Prishtinë të kenë mundësi të fitojnë, se do jetë një ëndër e jashtëzakonshme, që do ngrejë zemrat peshë. Shpresoj shumë, nuk dua që të flas më përpara se ç'duhet. Megjithatë ne kemi Fation Gjinajn atje, duke di nëse mundet regjia të më lidhi që të marrin pak atmosferë me Fationin. Dhe ja ku është Fationi. Fation, më thuaj se si po përjetohet në përgjithësi.
Nga shesi së në dhejë në Prishtinë, një ndonje magjike dhe tani. Ndonë që pjesa e parë ndu me bazimin Kazola. Kosova dominojnë me të pak të ndyhe në Shikadu ishte tentativa e parë për të shënuar në potër e kundërshtarit turk, ndërkohë që gjithë Prishtina është pushtuar nga tifozë duke sfiduar rrethjet masive Britani të shiu të cilat janë të fuar minutat e fundit ku ka nisur edhe pjesa e dytë. Stadiumi Patimbogi totalisht i mbushur. Sheshi Samir Pajaziti është gjithashtu i mbushur me tifozë. Si ndodhemi bashkë me sheshin Ibrahim Ugova, ndodhen të mbushur me tifozë që presin një rezultat historik. Ndonë që Kosova e ka përmbushur misionin e saj në të mëteni deri më tani duke sfiduar kohën. Në 8 vite vjen me 11 pikë, një rezultat fantastik për ta quar me shpresë drejt botrorit në Amerikë, që pritet të zhvillohet në kontinentin e Amerikës. Është një atmosferë totalisht magjike dhe pa përsëritshme jo vetëm për Kosovën, por edhe për të gjithë shqiptarët në tërësi. 30.000 shqiptarë kanë hyrë në pikë aktivitare me Kosovën për të ndjekur të ndeshje historike. Fationi, ne do të duam që në qoftë se atje do të ketë një gol, ti ndjehu i lirë të lidhesh drejt për drejt me njëherë me ne, sepse ne duam të gëzohemi edhe me ngjarje të momentit, se pastaj fitoria e mundshme apo dalja shkuarja në botror, ajo do kishte qenë një kryevepër. Faleminderit shumë që u lidhe me ne. Dashur shikues, ishte Fation Gjina, i kolegu im që u lidh nga Prishtina, dhe pamje shumë padyshim e jashtëzakonshme e një drithërimi të përgjithshëm, e pritje për një rezultat të mundshme, të bën shumë të pyesësh çfarë fuqie që ka në këtë rast futbolli si një lojë, po duket sikur ne shqiptarët e përdorim, siç përdorim gjithçka tjetër, e përdorim edhe pa kuptuar, në mënyrë të natyrshme, të brendshme futbollin, për të ndjerë disa emocione që në jetën e përditshme, për arsye nga më të ndryshmet, nuk kemi mundësi të ndjejmë, siç është për shembull të qenit bashk, të qenit të bashkuar, të qenit të ndjeshëm për njëri tjetrin, vështrimi me kujdes, empatia, dashuria jo vetëm në të folur, por edhe në mënyrën se si komunikojmë, të gjitha këto elemente bëhen të dallueshme në raste të tilla siç është kjo, siç është një ndeshje e kësaj natyre, këtyre rrethanave që po ndodh tani. Bëjmë ndërprerje të shkurtë publicitare dhe pastaj flasim me një artist të jashtëzakonshëm, e mik padyshim, Olen Cezarin.